Deri sa ta shohim avokatin tjetë gati me pyetjen e radhës, shpejt një koment nga ju, sepse dëgjova gjithë teksa fase. Okej, kemi. I thënë ZPS-s, dhe kjo i gjendet në materialin me numër P1740.2, faqa 13, reshta 18 deri 22 në anglisht, faqa 16, Arresti 22 deri në faqen 17 arresti 5 në Shqip. Ti ka thënë që vllai yt Kënigeci ishte personi më i pastër dhe shpirti më i pastër. Kështu? Po, është e vërteta, e krejt. E din edhe këta këtu mirë që është shpirti i pastër. Edhe mbar shqiptaria e din që është shpirti i pastër. I pastër. Okay. So e para që dua them është një shpirt i pastër edhe pse është shpallur fajtor për vrasje, kështu? Edhe i herë. E drejta në botë elementare është mbrojtja e vetes. Ne jemi konsulmum. Pe tani on ve jemi konsulmum. Fati ka ajo ai është gjallë, veç fati se ajo ku i vron. Ai është i plagum. Edhe veç fati është gjallë, gënë rasisht. E tani s'kish pas që a me folë mu. Po është gjallë dhe fletë vetë. E tregën vetë. Edhe tregën kush jenë këta ose aj, edhe kush është ganinja dhe kush është ata që ka ndasht për ganinjë. Edhe unë jam këtu për ta. Okay, let me show you. Po të tregoj tani një video. Dhe do të shpjegoj se çfarë po ndodh edhe ti aty. Është numri DHT04401 deri në DHT04401, fillon në minutën e 3 dhe përfundon në minutën e 4. Mirë, të kësa po shfaqen edhe këtë materiali cili duke që nuk është i disponueshëm për ne. Qka ka? Êshtë më rëndësi që par materiali veç të shojmë nëse... Nuk për shumë. Por më rëndësishme ke komenti tha se janë gëzu kur kanë vdek jasharët. Unë është që të shova... A me ndonit që ka një njeri tilë që është gëzu atë vdekja? Deklarat shumë e ranë, po është përgjithësi tina. Letë të ndërgjegjën e ti, shumë Por kjo mbetet deklarata më e rëndë që nuk është dëgjuar në lidhje me atë. Unë s'po më besu, po Mehmeti. Ja ka bërë deklaratën. A ka një shqiptar që është gëzuar vdekjes së Mjasharit? Nuk besoj që të ketë shqiptar, po them me tamam shqiptar, nëse ka pas ndonjë që ka qenë bashkëpunëtor i Serbisë, patjetër që po, shqiptar Kosovës, po mendoj tamam, nuk besoj që mund të ketë. Po ta thjeshtoj pyetjen, ish krerët e UÇK-s. Cileve për referohet Geci, mendoni se janë gëzuar një gjëjt e tilë? Nuk e besaj, nuk kanë pasë arsye, ata kanë qenë shuk të edhe Mjasharit. Këthejmë të seansa, Mehmeti, këthejmë pas pak të ti. Kur ka shku... Azem Sylan Skënderaj, po menoj, nashta. Ka qenë Linda. Sa munduajme edhe publikon, sepse kryon pak acarim këtu duke dëgjuar nga larkë, por duke që është pra... Shtë e rasti kur shkon Azem Sylan, kur shkon... Ja, tani kemi pamjet, kemi pamjet. Jo, kjo ka diska karika. Jo, karika, karika. Konvent dalje dhe kësë të kërëjnë dhe të palatër i njësë. Me karikat. Kur edhe ndodhë krisja më pas letë të letë të ka? Tanë informot letë dëja. O pse duhet tjetë si pas jush kjo pjesë e gjikotës? Këto me sa dhjem nuk ka pasur vrasjo se diska ati. O në inciatore që në kone i kësaj... Kjo video, tash gjikota speciale ka mandatin 98, 7-8, 99.
Po kjo nuk ka ndodhur as 98. Kjo s'ka ndodhur. Por base duan të dalin tek ajo se cilit grupi përkohasin ngec. Po than se nuk kemi qenë UÇK, kemi qenë, kemi pasë prur, a me Krasniqin, Brembo. Ata dëgjojmë bashkë. Se përse?